Sa herë flitet për dhunën ndaj grave dhe vajzave, mendimi i parë lidhet me atë fizike, por dhuna më e përhapur dhe më e pa denoncuar në të shumtën e rasteve është ajo seksuale. Sipas një raporti të fundit, rastet e ngacmimeve seksuale ndaj të miturve në Shqipëri janë rritur. Psikologja Elona Mustafaraj thot se bashkë me rritjen e numrit të abuzimeve, janë rritur edhe denoncimet, si në organet kompetente ashtu edhe në media. Duket sikur ka një shtim të numrit të rasteve të denoncuara për këtë pjesë, qoftë në media, qoftë në organet kompetente. Unë nuk mund të them nëse statistika tregon shtimin e abuzuesve ose rasteve, por mendoj që kemi të bëjmë me një shtim të denoncimeve dhe kjo është gjëja më e mirë e mundshme. Përballë faktit që abuzuesit, agresorët duhet marrin edhe dënimin e merituar dhe trajtimin e merituar përpos pjesës së trajtimit të viktimave dhe familjes së viktimave të dhunës. Mustafaraj thotë se shoqëria dhe institucionet duhet i mëshojnë më shumë edukimit mbi dhunën dhe edukimit seksual. Për të gjithashtu duhet edhe ndërveprim të institucioneve përgjegjëse për trajtimin e të abuzuarve dhe agresorve. Unë mendoj që ajo që duhet i mëshojmë më shumë si shoqëri edhe si institucione, është pjesa e edukimit mbi dhunën edhe pjesa e edukimit seksual. Në fakt, ne kuptojmë që nëse do të nisemi nga rasti i fundit, kemi një abuzim të kryer nga të rritur dhe të mitur, kemi një abuzim të paktën nga rastet ose nga ato që media ka raportuar që një abuzim i përsëritur, pra kemi një viktim të përsëritur, që do të thotë nuk është marrë trajtimi i duhur, mbrojtja e duhur, gjithë elementet e tjera. Prandaj unë i mëshoj pjesës së zinxhirit të mbrojtjes së viktimave të dhunës dhe trajtimit të dhunës, sikundër dhe agresorëve, sepse vërtet ne themi trajtimi viktimave, por edhe i agresorëve. Aq më tepër pastaj kur bëhet fjalë për të mitur, të cilët kanë nevojë për pjesën përpos dënimit, thamë edhe pjesën e trajtimit. Sipas statistikave zyrtare në Shqipëri gjatë 5 viteve të fundit, kanë ndodhur mbi 300 sulme seksuale ndaj të miturve.